Shikues të dashur, ne u rikthyem përsëri në studio për të vazhduar rjedhën e programit të pasdites. E tani është rradha për pjesën më të rëndësishme të këtij programi, intervista me mysafirin në studio, ku ju mund të mësoni shumë gjëra rreth profesioneve të ndryshme. Unë kam kënaqësinë të kem këtu afër me një njerëz që ka një reputacion të madh dhe që puna e tij s'ka të ndalur shumë e shumë vite. Ai vjen enkas nga Maqedonia për televizionin ton. Është profesori Zekiria Idrizi. Përshëndetje profesor dhe mirë se erdhe. Përshëndetje dhe mirë se u gjeta. Faleminderit edhe një herë juve që keni gjetë kohë të vini në programin ton. Ju faleminderit edhe juve që më bët një ftesë të kësaj natyre që të jem në studion tuaj. Faleminderit edhe një herë. Unë bëra një prezantim për ju, mirë, po na tregoni ju me fjalët e juaja pak a shumë rreth rrugës së karrierës tënde, që nga fillimet e deri më tani. Me siguri ka qenë një rrugë e gjatë dhe e bukur, tashmë është bërë edhe nostalgjike për ju. Sigurisht se po, ju falënderit, fillimisht një herë ju përshëndes dhe ju përgëzoj për programët të cilën do të të ju udhëhiqni. Dhe unë kam pas fatin të të kemë edhe studente në Universitetin Shtetëror të Tiranës në Shkup. Fillimisht do të thoja se shkollën fillore kam kryer në vendindje ku edhe kam lindur në Gradec, gjimnazin në Gostivar, shkollën e mesme dhe vetan atje. Fakultetin për të vazhduar gjoja se në Zagreb, mirë po nga dëshira dhe mundësi të cilat i posedon të prindi im, me thënë në Zagreb, aj as pak nuk dëshiron të edhe pse kishëm mundësi të studioj atje, por zgjodhi Prishtinën për studimet e mija, dhe unë do të rova të vinë në Prishtinë në ato vite, ishte viti 79-80, dhe në vitin 83, dhe me thënë me një afat rekord, faktikisht përfundova studimet, dhe në vitin 84 më prill, pikrisht ja, dhe me thënë, sigurisht bëhen edhe 39 vjetë dikundi në përvoja ime në arsim, u punsova në shkollën fillore dhe mora titullin e profesorit të historisë, kështu që fillimisht prindi im dëshironte që unë bëhem një jurist, mirë po, unë e doja historinë dhe këtu spaku dhe tëm të drejten gjatë kohës kur erdhe të regjistrohem, e mashtrova prindin tim dhe i thashtë se nuk kishte vend në drejtësi dhe kështu që u regjistrova në histori që në gjizë vjetarin e dytë të hudhen për sëri atje për tja ull atë mendoj faktikisht për tja amortizu atë dëshirë të cilën aje kishte dhe me të metë vërtet për drejtësi. Kështu që une doja historinë, vazhdova dhe përfundova si që thashtë edhe në afatin rekord, me thënë për 3 vjetë e gjysë në vitin 83, faktikisht unë i diplomova dhe u ktheva në vendindje. Atje punova dikundit e 9 vjetë 10 si profesor i historisë, mirë po viti 94, ju e dini bukur mirë dhe me thënë se nga pishtari arsimit, një njeri dhe me thënë me vizionë jashtëzakonisht të larta, ishte inderuari dhe njeri profesor doktor Fadil Sulejmani, rektori i pari Universitetit Tetovës, i cili realisht dhe me thënë me një grup tjetër intelektualesh, morën këtë iniciativë për hapjen e universitetit në Troje Shqiptare në Maqedoni, gjithësisht dhe me thënë në Tetov, ku në atë komision bënd të pjesë dhe inderuari profesori im, profesor doktor Masar Kodra, i cili pas 9 vjetë është dhe me thënë 10 të diplomimi tim, drejtohet në fshatin tim dhe në shpin time për të marë si asistent dhe me thënë pas 9 vjetë është. Dhe kështu do të që fillova si asistent në Universitetit Shtetë Mendete e Tetovës, fillimisht, në ditët e parat të ti, të themelimit ti dhe të ngritjes e këti unë institucionit lartë arsimor në Maqedoni. Kështu që ligjëratat e parat dhe me thëmë me profesorin i mbajtëm në Poroj, në ditën në faktikisht të themë kështu për para atyre tytave të mëdhat pushkës, në ditën kur populli shqiptari Maqedonisë ishte në përkraje tonën, ishte bashkë me ne, ne ishim ligjerata i ta ishin zbashku, dhe me thëmë balafaqoheshim me forcat armatosra të Maqedonisë. Këtu do të të filloj ajo që e nëziti edhe të themë kështu të edhe mate e për zjarin profesori imi ndëruar Masar Kodra që unë edhe të vazhdoj për atë që ka ndrojshë më parë për historinë. Kështu erdi ajo që unë me njëherë në vitin 94 të regjistrohem në studimet pas diplomike në Prishtinë, pasi kreva të gjitha provimet, profesori më propozoi që unë të vazhdoj aty ku aje kishtë lënë, dhe
Tema ime, dhe me thënë, ishte shqiptarët, pozitë e shqiptarëve të Maqedonisë pas luftës dytë botore, deri në vitet e 80-ta, të shekullit 20, ku përfundova me sukses, me thënë, edhe studimet postdiplomike, dhe pasi përfundova studimet postdiplomike, në vitin 96-97, zgjidhem edhe si shefi katedrës historisë pranë Universitetit të Tetovës, ku aty do të të qëndrova 2 vjetë, dhe më vonë profesori do të të, i cili ishte dekan i këti fakulteti, nga, si do të më shëndeti kështu, u likështua, dhe në vitin 99-2000, me propozimin e ti dhe profesorve tjerë, me thënë, u zgjodhe dekan i fakultetit filozofik të Universitetit Tetovës, ku përfundova deri në vitin 2005-2006, para se të zyrtarizohet universiteti. Kështu do të nga kjo rrugëtim të them në Universitetin e Tetovës, unë dëshira ime e madhe ishte, dhe me thanë që jo të ngeli vetëm me katedrën e historisë, po të zgjirojmë fakultetin filozofike dhe me disa dekë të tjera, dhe me propozimin tim në këshillin e rektoratit të Universitetit e Tetovës, para rektorit profesor Fadil Sulejmanit, shfaqja mendimet e mija, dhe vizionin tim se si duhet të ecim edhe më tutje, duke hap edhe fakultetet tjera pranë këti fakulteti. Kështu do të të propozova filozofinë, sociologjinë dhe një dek tjetër apo një fakultet tjetër e cili do të të kërkohashtë në trebat shqiptare, ajo ishte psikologjia. Dhe me leje në rektorit Fadil Sulejmani, du me thënë, mora bekimin e ti që unë të filloj të punoj për hapjen e këti institucionit, me thëmë për hapjen e këtyre fakulteteve në kuadrë të fakultetet të cilën e drejtoja unë. Mirë po, dijet ju e dini bukur mirë, këni ndëgjuar, qofë se jo spaku aty këtu, dhe me thënë, ndo një lajmë apo nga të parët tu, këni ndëgjuar që atër financat e ishin financat e popullit, dhe ne nuk posedojshim atë shumë sa që duheshte, dhe u detirova dhe me thënë edhe një pjesë të kapitalit tim të filloja të hargjoja në saje të ndërtimit të një fakulteti komplet, ashtu si që është edhe fakulteti filozofik. Vetëm për të kontribuar për dijen e studentëve. Këtu do të të erdhë deri te ajo që programet për këtë formimin e këtyre dhe hapjen e këtyre fakulteteve ti siguroja në Zagreb, në Universitetin e Zagrebit, Sveučilište u Zagrebu, me thëmë pasi i sigurova programe dhe me anta atyre programeve kërkojshim ne gjithë një dhe me thënë që në Universitetin e Tetovës kretë si universitet, por edhe fakultetet ta akreditohen dhe kështu që në vitin 2006 këta fakultete u akreditohen me këtë program të cilën dhe të të sola nga Zagrebi. Ndërsa, sa i përket psikologjisë, të them të drejten që mungonin kuadri, skajshmërisht, jo vetëm tek ne, por edhe në Shqipëri, mos flasim edhe në Kosovë, mungon të kështu që ishim vetëm dy profesor të nderuar, dhe me thanë indjeri profesor Pajzit Nushi dhe Niki Joniku, të cilët, me thanë, nuk kishin mundësi, ndoshta këtu në Prishtinë të kenë fakultetin e psikologjisë, dhe mund të them dhe të krenohem se jam një ndër të parët që në rajon hapa fakultetin e psikologjisë në kuadër të Universitetit e Tetovës, gjithësisht, dhe me thanë, fakultetit filozofikë. Këtu që ndrova 6 vjetë si dekani këti fakultetit, dhe me thënë, nga 1999-2000, deri në vitin 2005-2006, dhe atëherë, ju e dini bukur mirë që erdi koha që të bëhet zyrtarizimi Universitetit të Tetovës, dhe Qeveria e Maqedonisë formoj një këshill në të cilin dhe tëtë, apo komisionin AM, ku ne dërguam 2 delegatët tonë nga Universiteti, dhe pastaj të tjere, dhe me thënë, i emron të Ministria Arsimit, dhe me zyrtarizimin e universitetit, dhe me thënë, fillimisht dhe me duhesht të emrohen 3 profesorët nga se cili fakultet, 3 shë i parë, dhe unë si dekani fakultetit që isha, mora shkresen nga Ministri i Arsimit, Aziz Polozhani, i cili drejtohesht e dekanit fakultetit filozofik, profesor Dr. Zeqiria Idrizit, nga kure hapa shkresen, dhe me thënë, pash se unë nuk jam në 3 edhe pse isha dekan, me thënë, kështu dhe tëtë e pashë që filloj një rukullim, të rukullehet diçka guri, dhe pashë që dita ditës dhe me thënë atëherë shmendej strukturat politike, nuk e di, më kishin
nda dhe më këshimin emruar dhe pastaj mora vesh që unë jam një fadilist i përbetuar, që mburem me të, të dhe dëshiroj të jem fadilist, por në kuptimin e asaj dhe me thënë që fadili ishte një ndër të parët i cili dhe të të hapi Universitetin e Tetovës dhe në këtë prism doja të jem edhe më të tje dhe të qëndroj pas kësaj dhe realisht duhet të them se çdo shqiptar dhe çdo intelektual i cili vjen në Tetovë apo vjen në Maqedoni, ka do që ta kthej kokën, unë jam i sigurt që shkruan fadil. Jam i sigurt. Për atë, më thonë, jo që fillimisht mund të them që emocionohem për arsye se frigohem, nuk e di, a jam në këtë rrugë të ngritjes së vetdijes kombëtare gjithsesi do të thoja në Maqedoni dhe sot e kësaj dite pas sa vjetësh do të thonë universitet. Po përsëri do të them që me të vërtet bëm një punë jashtëzakonisht madhe, duke ju falendëruar dhe me thënë atyre kuadrave të cilët, atyre nismitarve të parë dhe atyre njerëzve të cilët realisht shifnin shumë larkë dhe të ngrenë një institucion të kësaj natyre. Kështu që erdhi viti 2005-2006, unë jo që nuk e gjeta vetëm, por nuk munda të futem në Universitetin e Tetovës dhe gjoja se munda lua të them kushtimisht kështu, po munda lua, me të vërtet munda lua, që edhe të vizitojnë do njëherë universitetin. Po, pse të munda lua, cila ishte e arsye, sepse puna juaj është për të përgëzuar në këtë aspekt? Po, ishte ajo për arsye se unë me të vërtet përkraja idejet e profesor Fadil Sulejmanit. Profesori ishte një njeri, dhe me thani, i pathyshëm në atë qka e thonte dhe dëshironte me të vërtet të bëj ashtu. Jo veç si me ndonë të ajë, por realisht dhe me thënë, ajë bënte në të mirën e popullit. Ndo shta dhe në të mirën e studentëve. Në të mirën e studentëve nuk bisedojmë as pak, dhe me thënë, gjithsesi se po, por nuk e di në të taborë që ashtu në futëm dhe menduan se ne jemi ata destruktivët të cilët nuk dum realisht gjoja se ta zyrtarizojmë universitetin. Dhe kështu do të të u futën njerës të ri, u futën njerës të cilët do të të pas konfliktit u inkuadruan dhe sigurisht që ne nuk ishin pëlqyshëm për ata të cilët do të ishin kfazi intelektual të them kështu dhe më në fund të tregoj drejtën dhe me thënë nuk ishim ata të cilët ndoshta kishim shit diçka, por pasurin tonë, po se po. Edhe dijen që është shumë e qmueshme. Dhe dijen, dhe me thënë, 11 vjetë, dhe me thënë, në kuadrë i ati universiteti, dhe më në fund përfundova, dhe me thënë, jashta ati objektit të universitetit, dhe u detirova, dhe me thënë, të kërkoj krejtësisht punë tjetër, ose për të kthehesha në vendin e punës në 8 vjeçare atje ku kisha punuar plot disa vite me radhë, 20 vjetë. Kështu do të të rastësisht të them kështu, por rasti është mbret bote, por përsëri dikush atë edhe atë rast dhe me tanë e cakton, ka një fuqi që quhet Zot, dhe në këte do të të ai është i vetmi i cili sigurisht është problem punën e çdo kujt. Ndihmën e miqve, dashamirëve dhe kështu do të rastësisht përsëri atë me dhe potencoj këtë me të nderuarin tani dekani Fakultetit Juridik të Universitetit të Tetovës, profesor Ferhat Polisin, të cilën unë gjatë kohës kur isha e emrova shefi katedrës së sociologjisë dhe filozofisë, dhe kështu do të ai më dha një numër, gjoja të kontaktoj një universitet privat në Maqedoni, ishte numri i prezidentit të universitetit, gjithsesi pronarit të universitetit evropian, Sviatçanovskit, i cili është me prejardhje dhe me thënë nga Struga, dhe nacionaliteti që ju themi ne, dhe me thënë, Torbesh atje, e këtu diqysh Gorane, nuk e diqka. Dhe në kontakt me të, a ishte bashkë, faktikisht e kishte kapitalin bashkë, ne i themi, ndë njëherë themi, ortak, ata kompanjoj, dhe me thënë, me një Maqedonas, Boja Andrevski, ishte universiteti privat, dhe me thënë, evropian në Shkup, kontaktova me te, basi biseduam, mu drejtua dhe më thotë se cila lëndë mund të ligjerohet nga anë e ju i profesor këtu në Fakultetin e Shkencave Politike, dhe unë pasi kontrolova programën, ju drejtova dhe i thash më konvenon shumë historia e diplomacisë, e cila ishte në vitin e dytë dhe më thotë mu profesor, kjo do të ligjerohet në gjuhën Maqedone, se këto nuk kemi ne në gjuhën Shqipe fakultete. Dhe unë
duke menduar se bëja një punë të madhe, dhe me thënë 10-11 vjeçare patriotike, tash të kthehem ligjërimit në gjuhën maqedone, sikur e ngushtova shumë vetë vetën, po nuk i thash gjë, thash do të shofim, po nuk e besoj, thash se do të jem pjesë e këtij universiteti. Nuk shkoj një 10 ditë më thirën në telefon, dhe më thotë, ku jeni, thash në Tetov, unë ende e kisha edhe një lëndë për të përfunduar deri në qershor, ishte prill, dhe më thotë, do të doja të tu kontaktoja s'paku pak. Shkova deri në Shkup, atje pasi kontaktuam me të, njoftova një figurë jashtëzakonisht madhe në atë universitet i cili ishte edhe prorektori atij universiteti evropian, profesorin e ndjerë dhe të madhin, profesor doktor Shaban Prevalla, dhe pasi biseduam me te, ja fala librin, dhe me thanë, Shqiptarë të Maqedonisë pas luftës dytë botënore, libri i botuar nga ju? Në vitin 2003, i cili dhe tëtë me njëherë më tha, me dhe të nesër, me më bëni telefon, tha, profesor, tha, kam mundësi, tha, unë të shkruj diçka për këtë libër, se ma kujtoj rinin time, dhe të shkruj diçka, s'paku një recension në gazetë, thash, kjo do të ishe knesia më e ma, dhe imja, thash, profesor, dhe kështu dhe tëtë bas 10 ditve, diçka, më vjen telefonata, edhe njëherë më vjen, edhe më thotë, ku jeni profesor, thash, të tofë, tha, mund vini Shkup, me ndoj pronari universitetit, shkova, edhe mu drejtu me kaqë, shkurt dhe shumë shqip. A mundni ju, tha profesor, këtu, në këtë universitet të hapni edhe fakultetën e gjuhën shqipe? Beso, nuk e disha se ka, nuk e besoja se nga kush e ndëgjoj këtë muhabet, këtë fjalë, nga kush merdi, e shqyqojnë ftyrë atë dhe i bëj pyetje vetë vetës, a më tha kështu apo jo? A du t'ja kthej, apo mos ja kthej, thash, a me të vërtet e keni, thash, dhe lipni këtë? Tha, po, thash, po për nga me nduar, tha, e kam si vinë tu, i tha, kretë ta këtu, dhe e di që ka keni bë. Duhet ta cikim edhe përshikuesi, sepse Maqedonia është një vend ku ka shumë të rysnit madhe nga Maqedonët. Shqiptarët janë ata që gjithmonë kanë drejta shumë pak, sa i përket gjuhës e shumë gjerave të tjera. Unë do të thoja se ne vetëm shtiremi mduket se kemi drejta në fakt. Nuk kene. Nuk i kemi ata dhe nuk i gëzojmë, për arsye se nuk mund t'i flasësh atje ku duhet të folish, por vetëm folim në për shtëpi dhe flamurin shembultona e ngrem vetëm të kolibet e bostanit dhe nuk i kemi atje ku duhet, nuk du tash në potencojme dhe për atë më shtepër. Mi, po ju na flisni për këtë, qëfar ndjenje ishte kur të shbër kjo ofertë? Pasi më bëri këtë ofertë, edhe unë kisha dëshirë dhe me thënë edhe njëherë të prezidentit i them të mathirë prorektorin e universitetit, që të ndëgjoj edhe e se qëfar lipën me ndëj pronari ati universiteti. Erdi prorektori, pasi ju ati faktikisht dhe me thënë u përshëndetëm, thash dëgjoj e një thash prezidentin e këti universitetit se qka me ndonë, pasi qëfa që i kretë ato, unë thash këtë punë dhe të bëj vetëm me një kushtë. Në qovë se profesor Prevalla është ekipi im. Profesori pa hamendje vetëm u këthi i tha, ku do që të shkësh aty më ke. Dhe kështu dhe tëtë mora iniciativën për të fillu dhe me thënë vizitën në përshkollat e mesme se ishte muj pril, maj, që të faktikisht të bë një reklam se Universiteti Evropian këtë vit të ri dhe me thënë akademik hap dyrt edhe për studentët e ri shqiptarë, për gjimnazistët shqiptarë, dhe me thënë, ose shkollët e mesme shqiptarët të cilat mund të regjistrohen në këtë universitet në gjuhën shqipe dhe me profesora shqiptarë. Kështu do tëtë, pasi i hitëm asaj bisede kretë me pronarin, i dhash edhe emra se kush mund vi, dhe me thënë, të ligjirojmë bashkë ne të bëjmë një ekip bukuri mirë, dhe kështu që me profesorin faktikisht Shaban Prevalla ju drejtove institutit të sociologjis, kisha një shok tani mik të mirë dhe me thanë, profesorin Metush Sulejmani dhe e lypësha atë që dhe i thosha se dvi edhe ajnë ekip spaku, jo që ta lenë punën fillimisht, se punon të një institut, po të nëndimoj në lidhje me atë që ne të bëjmë studenta. Dhe kështu do tëtë, po se zgjati shumë, e filluam në këtë punë, dhe për herë të parë dhe të shkëm dhe vizitëm Preshevën, Bujanovcën dhe Medvegjën. Dhe kështu që në Preshevë, faktikisht në shkollën e mesme të Preshevës dhe të tjerët,
Erdhëm deri në atë që me të vërtet kishte interesim të studentëve të atjeshëm, me të gjimnazistëve që të vinë në Universitetin Evropian të studiojnë, dhe pastaj, dhe me thënë, shkuam në Kumanov, në Shkup, në Tetov, Gostivar, Dibër, Kërçov, Struk, Ohër, vizituam, dhe me thënë, Pogradecin, Prenjasin dhe Librashtin. Me thënë, krejt kjo turnej përfundoj me hapjen e tri fakulteteve në gjuhën Shqipe për hertë parë në Shkup, pas fakultetit, mendoj, i cili ishtë në kuadrë të Kirilit dhe Metodit fakultetit pedagogik. Dhe me thënë, ne hapëm tri fakultete. Hapëm detektivët, hapëm fakultetin e sigurisë, hapëm fakultetin e shkenceve politike dhe hapëm fakultetin e drejtësisë, dhe me thënë, juridikun. Një vit më vonë, hapëm edhe fakultetin ekonomik. Gjithësisht, domethënë, edhe sot e kësaj dite veprojnë katër fakultete në kuadër të fakultetit ekonomik. Mirë, po unë do të përmendi vetëm një gjatë kohës kur filluam ne me ligjëratat e para në gjuhën shqipe aty, dhe fillove edhe unë të mbaj lëndët e mia, domethënë, në kuadër të fakultetit të shkencave politike. Dhe me studentët derisa dolëm ne në korridor, sigurisht që normal si çdo student edhe ne si profesor nga një barcolet nuk e di si erdhi në korridor dhe bëm një të qeshur të madhe, sa që me të vërtet penguam pak edhe tjera që mbanin ligjërata, dhe kështu që pronari tjetër i universitetit, Voj Andreski, doli edhe me një bërtit me të madhe, ç'është kjo, tha, çka bërt, çka flitet, çka qeshet ka shumë. Edhe ju ktheva, unë thash se ishte një barcolet, si profesor, me gjithë se me të vërtet dhe sinqerisht them, unë nuk e disha që ajo është edhe pjesë e universitetit, është prona gjithë pronari. Se si kisha pa kur dhe si kisha kontaktuar me të, dhe me një fjalë të them kështune, me një bërtit me të madhe, tha, ova jazik mismeta, dhe me thasë që kjo gjumë pengon, dhe realisht u prekëm shumë aty, kur them u prekëm shumë, vetëm me pyeta unë thash, kur i merë një ju, zotë një thasht halat, mos i merë një erë se këto janë shqiptare, këto Macedone, apo i merë një hollat krejt kështu, dhe atëherë doli Fiacanovski, tha ju, tha, vazhdoni profesora ju, tha, e janë, tha, bisedojmë ne bashkë, ne jemi pronarë, tha, s'ke punë, tha, me studentat. Në ora 6 mbrëmje, mendoj, në ora 4 mbrëmje, ne unisëm për shpi, unë dhe profesori Shabon Prevalla, përfunduam mësimin. Mirë, është mirë se edhe shqiptarët edhe Maqedonë duhet të kenë drejta të barabarta. Sigurisht që po. Edhe ne duhet t'i kërkojmë drejta tona, mirë po. Juve tash na flisni pak më shumë rreth universiteteve tjera, sepse dim se ju nuk punoni vetëm në këto universitete. Vetëm ta them kështu këtë, se edhe këtu, nga këtë kjo, dhe me thënë erdi që mbrenda nate, Universiteti Evropian të ndahet në dy universitete. Universiteti Evropian në krye me Bojo Andrevski dhe Universiteti Fon me Fiacanovskin. Shkaktari ndajjes ka qenë gjuha Shqipe. Dhe ne ngjelëm, dhe me tanë, me Fiacanovskin, me katër fakultetet që funksionojmë dhe jemi dispenzu edhe në Strumic, funksionojmë ende në Strumic, në Struk dhe në Gostivar, të cilën e udheqi këtu 6 vjetë, unë dhe me tanë Gostivari në udheqi, kemi pas 8 fakultete, 4 Shqip, 4 Macedonisht, ta shkemi vetëm fakultetet në gjuhën Shqipe. Kështu dhe tëtë se, dhe me tanë, kjo ishte ajo, mirë po, në kohën kur unë shkova në Universitetin Fon, besoni që 2 orë më vonë, me iniciativën e miku tim, dhe me tanë, profesor Ibrahim Gashit, unë vi edhe në Universitetin Fama. Dhe në Fama Universitet jam këtu, dhe me thënë e 11 vjetë, 12, dhe me thënë si profesor i regullt në këtë universitet. Kështu do të thotë se para një 3 vjetë, 4 vjetë, 3 vjetë, 4, po, qashtu, me thënë e erdha dhe mbajta mësim edhe në Universitetin Publik të Prishtinës, gjithësisht dhe me thënë në Fakultetin Edukimit në Mitrovic dhe në Fakultetin Juridik, ku faktikisht me lindje në Universitetit Ri në Mitrovic, unë isha dhe antar i Komisionit për Akreditim, dhe me thënë, apo të akredituam programën e Fakultetit Juridik pran Universitetit Isa Boletini në Mitrovic. Këtu do të veproj edhe sot e kësaj dite jam pjesë e Universitetit Fama dhe u largova nga Universitetit Publik pas 3 vjetësh,
me të andë që punova aty, dhe në Fama Universitet jam dhe vazhdoj të funksionoj dhe të jem profesor, besoj që nuk do të largohem asnjëherë nga ky universitet, për arsye se jo vetëm stafi, por gjithë ajo që ka është, domethënë, Fama Universitet mua më pëlqen, dhe prandaj edhe i kam dhënë besnik, por edhe ata janë shumë të mirë në krahasim me atë, domethënë, dhe dinë të vlerësojnë kuadrat të cilat i kanë në gjuhën e vet. Juve jeni me profesion historian, mirë po na flisni diçka për historinë shqiptare, cilat janë ato figurat më të rëndësishme historiane shqiptare për ju? Si zakonisht, ne gjithmonë dhe me thënë kemi shku në atë që gjithmonë të ndjekim vetëm ato anët, si dhe tëmë ato figurat të cilat patriotike mas shumë të dhe me thënë, dhe shumë pak rëndësi u kemi dhënë patriotve apo filozofve. Kur them që shumë pak rëndësi u kemi dhënë, se mate për hapsir u kemi dhënë atyre të pushkës, se sa njerëzve dhe me thanë të pendës, që më vjen keqë edhe sot e kësaj dite dhe me thanë, ma shumë ende u kushtohat kujdes njeriu të pushkës, se sa e të pendës, ndërsa edhe në aspektin fetar, por edhe në aspektin shkencor, gjithmonë thuhet se mendoj lapsi i një filozofi është e barabart dhe ngjyrat të cilën ai e harxhon është e barabart me gjakun e 10 dëshmorëve, do të thonë jo edhe një, po edhe 10 dëshmorëve. Kështu që me të vërtetë edhe profeti Muhammed ka ditë, do të thonë, ta vlerësoi lapsin. Për këtë arsye do të them se unë që në rini androja, do me thanë, mbi këto figura si historinë. Prandaj thash edhe shkova, fillimisht e zgjodha historinë dhe shkova kundrejt dëshirës së babait tim i cili dëshironte, do me thanë, drejtësinë, e zgjodha historinë dhe me pasion, do me thanë, e du faktikisht këtë profesion dhe e ushtroj me kënaqësinë më të madhe. Unë u përcaktova, do me thanë, nga një figurë të cilën do të thotë e kisha bashkëvendastimin, dhe njëkohësisht ka një histori jashtëzakonisht bujshme, do të thënë Derallët, e unë më tepër u përqendrova në figurën e Mehmet Pasha Derallës, i cili ka qenë edhe ministër i forcave armatosura shtet shqiptar në vitin 1912 në qeverinë Ismail Qemalit. Mirpo, nuk është vetëm kjo, është vitet e 40-ta të shekullit 19, do të thënë kur lind Mehmet Pasha Derallë, lind pikërisht në si do të them, në kohën e barutit, dhe të qishë, dhe me thënë, në kohën kur ishte kryengriqe e madhe dervishësarës, kështu dhe tëtë familje Derallë ka qenë një ndër familjet më të pasura në vilajetin e Kosovës, mund të logaritet e treta familje me ra, dhe me thënë, me pasuri, që pasurit e tyre, dhe me thënë, dhe zonat e tyre shtriheshin nga Tetova deri në Qustendil të Bulgarisë, me thënë, ku djemët e Rexhep Pashës kanë qenë Abduramani Pashi Pashallokut Tetovës, Hivziu ka qenë Pashi Pashallokut të Shkupit, ndërsa Hasani ka qenë Pashi Pashallokut të Qustendilit, i cili është babai i Mehmet Pasha Derallës, të dikta, babe birë në vitin 1878 mendoj radhiten në kreun e lëvizjes kombëtare shqiptare, në lidhjen shqiptare të Prizrenit, ku Mehmet Derallë do të thotë nga komandanti i forcave të armatosura të shqiptarve, me thënë, Suleman Vokshi e mbrohet komandant në zonën e Malsisë së Sharit nga Tetova deri në Kërçov për të rekrutuar vullnetar, dhe me thënë, në lidhja shqiptare të Prizrenit. Dhe realisht, dhe me thënë, motoja e ti ishte ka do që shkonte në përkuvend dhe oda, do të thoshte shtinje për shtinje, odjem Osmanlin, Rokullima, Letindale, Stambol, se i smuri që vdes do në me në marrë me vetë edhe neve, dhe me këto do tëtë a i rekrutonte dhe do në të rekrutoj sa ma te për të ri në lidhja shqiptare të Prizrenit. Me shurjen e saj, faktikisht, kjo figurë dhe këta njerëz të Derallë dhe me thënë uraditën edhe në lidhja shqiptare të Pejës në krye me Haxhi Zekën dhe pastaj dhe me thënë me faktik pasi edhe kjo mendoj krye ngritë që shuhet Mehmet Pasha Derallë në fakt dhe me thënë internohet fillimisht në Selanik pastaj në Halep të Siris dhe më vonë dhe me thënë në Bagdad ku atje edhe si funksionari lartë, dhe me thënë, i perandrisë dhe Osmane kishte qenë dikur, atje martohet e me Nadide Derallën dhe i bënd, i ka dy ditri djem, dhe me thënë, Halimin, Gajurin dhe Hysenin, dhe më vonë, dhe me thënë, këj kishet në vitin 1908, kthehet, dhe me thënë, nga Bagdadi, dhe merë pjesë në kuvendin e Ferizajt në Peskorik të vitin 1908. Kështu do të tëtë këtu në kuvendin e Ferizajt,
në fakt Mehmet Darala ka dhënë një kontribut jashtëzakonisht madh, është nënshkruar si 14 pikave të Hasan Prishtinës. Dhe në vitin 1990, 11, 12, dhe me thënë ku është edhe kulmi lëvizjes kombëtare shqiptare, me thënë ku ishte edhe këtë kjo rrugë, me ndaj u përmbyllë dhe me thënë me pavarësinë e shtetit shqiptar, dhe kështu do tëtë Darala në fakt këtu zgjidhet ministri i forcëve të armatosura shtetit shqiptar, me jo me propozimin e Ismail Qemalit, tu do të theksoje unë vetëm këte, se Ismail Qemali, postin i ministrit forcëve të armatosura shqiptar, ja ruan të Isa Boletini, të cilët e donte dhe e kishte si djalë të vetin, edhe i besonte shumë. Mirë po, kur arritën në Vlorë, Mehmet Pasha Darala, Isa Boletini dhe Qerim Begolli, atëherë, pasi ja kumtoi këtë lejmë Ismail Qemali, Isa Boletinit, ai do të shprehte dhe do t'i thoshte Ismail Qemalit. Isa Boletini thotë shtu, thotë, Ismail Bey Vlora, thot, kur, thot, fjallën, s'ta kam këthi, po, kësaj radhe, thot, po. Ne, sot, thot, vem themele shteti, dhe neve, sot, thot, na duhe njerës me shkollë. E më i shkulluar internetot është me General Darala dhe këti, thot, i takon postri ministrit forcë të armatosur e shtetë shqiptar, dhe nga 54 delegat që ishi në kuvendin e Vlorës, Mehmet Pasha Darala do t'i merë 42 vota dhe do të radhitet si Ministër i Forcëve të Armatosura Shtetit Shqiptar deri në vitin 1913-14, ku edhe fillon edini bukur mirë, domethënë ardhje Prinz Vidit, dhe më njëherë domethënë vjen drejt ajo të gjithë këta të tjerë largohen, dhe Shqipëria de facto në vitin 1913 me është një produkt të themi edhe i shqiptarve, por është edhe produkt i diplomacisë evropiane, ku vihen dhe faktikisht pranohet në aspektin ndërkombëtar, dhe me thënë kufit e Shqipërisë, soqme të cunguara kështu si që jam, edhe sot e kësaj dite. Profesor, unë juve ju përgëzoj shumë për punën që keni bërë, për kontributin e juj, edhe për vullnetin që keni pasur deri më tani, dhe ju falenderoj shumë që keni gjetë ku edhe një ardhë vjenin nga Macedonia këtu në programin e televizionit Dasma, sepse ne erdhëm në fundin e emisionit tonë. Ju falënderit dhe ju dëshiroj gjithë një suksese sa më të mira. Unë e kam pas fatin të ju kemë profesor, sepse juve e cekët në fillim, kështu që kam një ndirë të veçantë që kam një profesor si jo, një profesor që e donë dijen e donë punën. Ju falënderit. Kështu miqtë dashur, erdhi fundi i bisedës sonë, e unë juftoj të jeni ende pjesë e programit tonë, andaj të ndjeki materialin në vazhdim.